Përshëndetje, një nga sfidat kërësore që kemi gjatë në regullimin e ambjenteve të brëndshme janë pjesa e brëndshme të dollapëve. Sa vëmë kemi dollapët tona? Shpesh kemi shumë të e përvëmë se çna duhet. E rëndësishme është që të dim të shfrytëzojmë lartësinë e dollapëve dhe anët dhe këto që asnjëherë nuk i përdorim, kapakët e dollapëve, dhe kjo është gjë që unë dua të tregoj sot, është një gjë fare e thjeshtë, çdo njeri mund ta bëjë, është bërë me një kuti, si puna e kësaj këtu. Në këtë rast duhet të sistemoj kapakët e vegjël. I vendos në pjesën e ansore, që edhe ku mbyllet dollapi të mos të pengoj. Kemi këtë kuti. Ja e dëgjoj, është të bëj një gjithë ansore. Kam vendosur pistoletën NZ. Po mund bëhet me vinovil, mund bëhet me çdo lloj gjitse, me ato gjitset që janë ato dy krahët. Mund përdorë çdo lloj gjitse që kemi në shtëpi. Dhe si që kam thënë, deri te brumi që bëhet me miell, që është në rastet kur s'kemi asnjë gjë nga këto që të them unë. Atëre, që të bëhet edhe pak e bukur, jo vetëm shumë, unë kam më ndodhet një litër nga këto letrat në gjitëse, që do të thot do të pres njëri të letra mes tja e shëmtuar ku ka hapin kapakun, që është do vazhdojshme, mund tjetë mund të lehet ashtu si që është tjetë ashtu si që është kutia, dhe në kuti pak më të regu. Gjitëse, si që shpjegoj shpesh, që të mos ta kemi problem, e hapim pjesë-pjesë. Unë vendosë edhe komplet kështu. Kur hapet pjesë-pjesë, është më e thjeshtë dhe më e menaxhueshme. Kjo është pjesa e brëndshme, nuk kemi shumë problem. Presim anët. Po duam i vendosim dhe pjesën e brëndshme, po duam të gjejmë më bukur, mund të kemi një gjitse, një kuti plastike që s'ka fare nevojë për të ngjitsen kështu. Unë kisha ngjitse, kisha kuti kartoni, po vendos kuti kartoni. Dhe, ai që do bëj? Është thjesht. Do t'i vendos ngjitse këtu. Në gjithër të kapaku i dollapit. Do llogaris mirë që tjetë në pjesën ku futet, që të mos na pengoj. Forcoj pak këtu në pjesën e sipërme, si gjithsesi, nuk përse kapakët kanë pesh, po për çdo rast. Dhe ja ku bë. Pjesën kapakët. Mbyllim llapin.